me një qershor lëshohet qikjo. Qikjo ura e modhe, bohet bashk. Në tërsi në saj rruga e kombit, kena menu që një me është drësht, kja si shë drësht, kja s'po lyke. Sot e kam një intervist me Edi Ramën. Herën e parë në Shqipni ku marrë në vitin 2004, në Daq Besoni, në Daq Mës, rrugën pe Prishtinës derin Tiron, dikun e kena bo për një 12 orë. Krejt që të bjeshk, qa ishë një rotull, o konë i varë rrugë, shkëjke që shtu, sikur me pas bo perinoti me na që pak makadale. Me një qërshor, lëshohet pengesa fundit për qarkullim, që kjo ura e modhe. Ata që po i njohin projektin, po dojnë që është një farë fetishi këtë një qenresin ura dhe qenresin rrugë, e ka një farë rekordin në Evropë, po mdo këtë është rruga, është ura me nalta pi këtë urave që janë në Evropë. Kur të heket edhe që kjo, s'kena mo nevoj me hi, a ne me shku ka kukësi për me hi në atë rrugën urën pak më të ngushtë është. Në fakt, ma shumë se sa punë praktike kjo urë përdo këtë që e zbukuron pak ma shumë rrugën, edhe qështu merë fun epilogu i rrugës kombit, bohet bashk, në tërsi në saj rruga e kombit. Këta ona Shqipnise kanë posë pak më të zëshme, hem tunelin, hem urën, na diçka. Kena pasu ka pak, ka Malisheva, po mirë na ka pasra. Si të qoftë, me një qërshor lëshohet që kjo, që një barcolet, po du mja u kalzu se kure kena po, që është drësht, kena menu që një me është drësht, kja si shë drësht. Kërë nërejsh biblioteka komtare e Kosovës, e kalzoj një historie, njën i piliderve komunist kohës, kur kësh pas shku me bo inaugurimin e bibliotekës komtare, kësh bazon fantastike, kur t'ja hek një dhe shto skele, kja kom e dol edhe me e mirë. Edhe na për pakin akon të i thonë, kur t'lyhet që kjo, kom dole dhe ma mirë, po kja s'po lyke, ish një farë materiali kunder korezionit, ish i shtrajt. Me një qërshur lëshohet, në onën tjetër, sot e kam një intervist me Edi Ramën, kryeministrin e Shqipërisë. Du me vetë mas pare, se su qove në kom ku hini Albin Kurti, du me vetë për Spakun, du me vetë Erjon Velin, du me vetë për shto projektet e mdhaja, du me thonë kom ullëshu rruga që na hanë ymrin pej thumanës për me hinë Shqipëni, plot tema ka më bënë Shqipëni. Rrini me një.